Këtë video do t'a bëj që t'i tregoj atyre njerëzve skeptik që kanë dyshime që unë nuk i bi këtyre vegleve, që ta shikojnë që jam unë që i bi këtyre vegleve. Dhe do bëj këta muzikat që i kam postu ke adresa. Po filloj me klarinete dhe po ju bëj qërësit të obullin. Via via me piano.